Përbës subsistire kone të uë, pra edhe postimin e presidentit edhe ata qka ka paralemru për shkak se ne edhe s'kemi komunikim, ka një kohë gjatë, pra që s'kem takimet ndërsi edhe nuk po e di për shkak e ka pas fjallën, saj përket, ose nuk po e di në shka ka menduë konkret, të ndajten si qeverini nuk po rrim, nuk po e humbim kohën, pra po punojnë materje të një marveshje, gjithë përfshirëse. Ky ligj po e rregullon pagat e sektorit privat.